emocionet e këtij grumbullimi dhe a mendoni që ju dy të rinjt keni qenë me këmbë të barë, i keni sjellë fat kombëtares ju dhe Gripshi? Faleminderit njërë. Emocionet nuk mund t'i përshkruaj pasi dije që emocionesh t'i jep kombëtarja. Ka qenë një ëndër për mua, siç është për çdo fëmijë shqiptar besoj, çdo fëmijë i rritur këtu e ka ëndër të luajë një ditë për kombëtaren, dhe për momentin unë jam i grumbulluar këtu dhe mund të them që jam duke jetuar një ëndër. Përshëndetje, Gentiana Linani nga televizioni Klan. Si e gjetët ju këtë grup lojtarësh, duke qenë që besoj keni ndjekur nga jashtë dhe tani që futeni brenda kombëtares, si është ky grup? Grupi është shumë i mirë, e kam gjetë shumë bashkuar, si në rrallë vende ka grupi me kështu kaq të bashkuar, gjithë çunat janë aty për njëri tjetrin, shumë mikpritës që dua t'i falenderoj njëherë për mikpritjen që më kanë bërë mua që ditën e parë, dhe kam gjetë shumë mirë, një grup shumë të mirë të bashkuar. Përshëndetje, Sabina Metere të Shesport. Klisman edhe në momentin e hyrjes së trajnerit tani, të tha një lojtar i ri se nuk e ka edhe ai zakon të grumbulloj lojtar të rinj. Ke pasur një bisedë me teknikun Silvinjo? E kam pasur pasi erdha këtu, dhe kam folur më parë nuk isha folur, në momentin kur më thirrën dhe ditën që grumbullova, atëherë kam folur, pasi kam ardhur në hotel. Manfo Prokopi, Syri Televizion, duke qenë se keni folur me Silvinjo, nuk ka thënë ndonjë premtim që nesër mund të luani dhe të bëni debutimin me kombëtaren? Normalisht që jo, askush nuk t'i jep atë premtim kur vi kombëtare, ne vim kombëtare gjithë dhe jemi gati çdo sekond për kombëtaren, qoftë në furrë, qoftë stol, qoftë edhe në tribun, qoftë se do të jetë nevoja, ne gjithmonë jemi gati për kombëtaren. Askush nuk premton gjë. Eriona Laraj, Panorama Sport. Nga Kuqezin të Shkëndijës te Kuqezin të Shqipërisë. A e prisi një ftesë tillë ndoshta para ndeshjes me Serbinë? Me thënë drejtë nuk e kisha menduar gjatë, po kur më erdhi ishte një surprizë për mua dhe jam shumë i lumtur që jam këtu. Sa për Kuqezi, gjithë jetën Kuqezi. Enrico Gaba, Euronews Albania. Cake së pari suksese e dyta, cili ka qenë reagimi i skuadrës së Shkëndijës, duke qenë se dhe aty ka një numër konsiderueshëm lojtarësh që mbështesin këtë kombëtare. Çfarë ju kanë thënë në momentin që ju jeni lajmëruar në ndeshjen që keni qenë me Rajo Vallecano, besoj. Cili ka qenë reagimi i tyre? Faleminderit. Faleminderit, normal që te klubi i Shkëndijës janë gëzuar shumë, duke ditur sa shumë e duan kombëtaren shqiptare ata dhe sa patriot janë për Shqipërinë saktë, dhe janë gëzuar shumë gjithë, duke filluar nga kryesia, nga lojtarët. Gjithë ekipi më ka përgëzuar dhe më ka ardhur sa më shumë suksese dhe më uron të fitojmë lojën me Serbinë, e cila ishte loja kryesore. Mirela Haxhia nga Almark Press. Pyetja është faktikisht, duke qenë se përfaqëson gjyrat Kuqezit tek Shkëndija, cilat japin më emocion, ato te Shkëndija apo këtu tek kombëtarja shqiptare? Normalisht që te Shkëndija më japin emocion gjyrat Kuqezi, po kombëtarja është ndjesi tjetër, është ndjesi që nuk mund të krahasohet me asnjë klub, është ndjesi e papërshkrueshme, ndjesi që çdo fëmijë e ndron. Është një ëndër e bërë realitet që fëmijë. Diçka të fundit, në Serbi nuk patën mundësi gjithë shqiptarët, shumë pak në fakt e patën fatin që të ishin atë ditë në stadium për të përjetuar live emocionet e asaj ndeshje, ndërkohë sfida e nesërme keni një thirrje për tifozët për qenë prezente dhe që festa të vazhdojë pikërisht ditën e nesërme? Padyshim që po nesër i ftoj gjithë tifozët nga gjithë shqiptaria e diaspora, ashtu si kanë dalë në rrugë në përbot festojnë edhe në Shqipëri, edhe Maqedoni, Kosovë dhe diaspor, i ftoj nesër të vinë gjithë stadium dhe të festojnë së bashku me ne. Ta festojmë së bashku atë fitore të madhe që arritëm. Okej, kjo ishte pyetja e fundit për Caken, i cili do të vazhdoj. Faleminderit. Faleminderit, mirëpafshim.